si zona, qi për mbretë troje dhe veta, nuk u dhim se të gjoja, as jeta. Këta më të partë më dhe janë në fushtë mejdanit. Këta më të rrept janë balë dushmanit. Janë qëllik për te taganit, më dhe veti, kur si janë. Aksun kryve, pa pa nga në kao. Ka do që ti bjem shqiptari, shkon rufeja të ndes zhari, pushk e bes, pëse nga gaj pari. E ti tash këto vjen e na thue se si në Shqipni një gjallë drongohet e cilit mos t'i dhim se tjeta, shumë kërkova, e s'moja gjeta. Po s'ke fajti jo, se zoni zia i ka da qyrsel pasha të qëli. Pse edhe t'ujme sot shqiptari, qirin kam dhe t'ri qyqari, që punë më ne s'na ka i pari. Por për i leo me për shto fjallë. Vranin, unë jam të të dalë, cubat kënjazit me janë dalë. Veç, ti lypi 20 vetë, 20 vetë djem të letë, që ku të teshin, e zatesin për Shqipnin të tamë të desin. E për t'ja besën e Zotit, që pa u ka në flakë dhe barotit, s'ka mullë shurë për gjallë vranina. Andi pasha, kjem ka qua. Osos dorënja ka shtrengua. Atëherim e moros o kuka, se ty të fletë fjalla dhe duka, se ke leni sokolmanit, po zhjumërë ku t'jetë pika e djalit, edhe demti në atë ranzë boke, ku po kjajnë të zezat ljoke. Pra thue, atin kush mua me m'kazua, pse kjo qyqja, pse kjo qyqja një shpen trua si Moskur është tu vajtua në të vranin, në shkret, krahin, bus të qenit në kodrin. A thu e kjarë halët e veta përse zi, shko ka motje jeta, bir as bi par rrit e shkreta. Jo mërë, jo mërë qyqja vetën sa shtu e kjarë. Bir as bi pse mjera s'ka. Por po kjale jo një motë që i ka metë sot qyqen votë, sot që i këput i është kulmis shpis. Kjarë qatë motën e kjavis. Jo, po, është vramë, më dhe thonë, avdi jysa, mërës ka bote, nër dy lisa, në më të vraninës. E vrau, vulloja, mi biri shkinës. E, po, i ky vulloja, mi të ndraguën në të vraninë, për të shtranuën, nuk jenë kalë me shtëktuën, nuk jenë qikë në fiju, kënë për vrika, vjenë të ri, kënë për i kthej ka rejët në gjini, edhe u quë ka. I biri shkinës me tërmë dhe cubët e vraninës, që i shkon i kërshëm ish i rrisë, edhe undeshka në mëris të abisë. A di hysa, vrit piskatin, ndalo vullo, mustak i gjati, ndalo vullo me caruqe, që stilëshoj mërë dhijt e kuqe, që stilëshoj dhijës tjap, që sëruj dhij për karadak. Edhe dronë zezën për shonë, që ja ki shpas motër e nanë, por prej Zotit, si shke e në thonë, përse i shkrepin dorë për shonë, shikur dashtë, së të tja kishtë e nanë. Falemdes.